Zëvendësimi në një kohë sa më të shkurtër i gjyqtarëve dhe prokurorëve të larguar nga vettingu ka bërë që shkolla e magjistraturës të nisë një fushat sensibilizimi për të ftuar ata që plotësojnë kriteret për të konkuruar. Këtë vit numri i magjistratëve që do të pranohen në 75, nga të cilët 25 gjyqtar, 25 prokuror dhe 25 ndihmësa ligjor. Drejtori i shkollës së magjistraturës Sokol Sadushi ka ftuar të gjithë ata që plotësojnë kriteret për të konkuruar. Është një fushat ndërgjegjësimi, jo për të thënë që shkolla është hapur dhe është e lirë për të hyrë kushdo, por është një fushat për të ndërgjegjësuar gjithë secilin prej jush që cili është roli i magjistratit dhe për më tepër cilat janë ato rregulla që shkolla ka vendosur për të qenë pjesë e këtij konkurimi. Kreu i shkollës së magjistraturës u bëri me dije kandidatëve që këtë vit programi i shkollës është më i reduktuar, ndërsa i ftoi ata të aplikonin për të tre kriteret. Njëri që renditet në këtë shifrë në 50 deri në 75 dhe që ka kaluar kuotën e 60%, që është minimumi që kërkon në rregullore e shkollës dhe që ka aplikuar për gjyqtar, sigurisht e ka avantazhin për të qenë dhe pjesë e kandidatëve për magjistratë të profilit gjyqtar. Për të konkuruar në shkollën e magjistraturës, juristët duhet të kenë mbaruar juridikun me notë mesatare mbi 8 për gjyqtar e prokuror dhe mbi 7 për ndihmësa ligjor dhe të kenë 3 vjet eksperiencë pune si jurist apo avokat. Kandidatët i nënshtrohen testeve me shkrim dhe me gojë dhe fituesi duhet të ndjekin për 3 vite magjistraturën për të dalë gjyqtar dhe prokuror të ardhshëm.